Për se do të fitojnë qytetarët e Republikës Kosovës në radhë parë, do të dëshiroja që dalin gjithë dhe të votojnë, sepse zgjedhjet janë mira më mirë që qytetarët vendosin lidhur me qeverisjen e tyre, dhe kjo është një shans i mirë për qytetarët. Unë uroj që zgjedhjet shkojnë mirë, që të jenë transparente, të jenë të rregullta edhe të japin rezultatet. Faleminderit. Продолжение следует...